Me grua nuk ka njeri në botë që ka kalu ma mirë se une. Jam tu jetu që 55 vjet me një grua. Më duket të dy duhemi fort, se i nimojmë shaq që shajt. Po gruën e kam sllovenk. Slloven, ma flet shqipen, ma shkruan, ma lexon. Moj punëtore gjithë për ta më mja bo punë, ta mi ka respektu vllaznin, ma ka respektu kombën, fen, gjuhën, e kam me bërë, që edhe unë ata me mbrojt. Ma shumë të nona ma ka dasht grunë teme, gjashtë të reja e ka pas grunë, veç, dhe ke veç njeri e kam. Kem? Mirë, shnoshat. Me disponim? Po kalojmë, mirë. Ma herët para Indrisë u kënaqëm. U kënaqëm. Lezet. Çka është po, po që po kënaqesh? Po jetoj mirë, nuk pe ngucëm kurkan, s'pe lypëm kurkuj kurgja, kur po ka nevojë me i dhonë dikuj diçka po i jepëm, qështu po kalojmë, mirë jemi, jam njeri mërgimit, mërgimi më shkoi ri, më kthy plak, qështu. Njeri mërgimit, të sa vite je në mërgim? Pej 62-ës jam në mërgim, jashtë shpije, pej 69-ës, te në 2001 në Australi, E qështu. A të kështë ditë kogja shumë? Po tive, po. Kogja, meni jem shkue, me aeroplana jem kthye, jem shkue, jem ardhë, jem kthye, qështu. Kum dhonë, kum ndihmue. Ke ndihmu shumë, tha, dy herë për mende. I kena ndihmu kësajna për me na pru lirin, pe dikujna. Ma të shtrejtës. Ma të shtrejtës. Kam respekt për ta. Edhe zot. Ata për ty, a kanë respekt? Nuk e di ju. Nuk po dua me Me zbulu aty e ma dalë, kom dhanë, e kom nimu, e kom bo kështu, Po, pëlqen, se po, sinqert. çdo shqiptar për atdhe e ka me borxh me ndihmue atdheut, edhe atina që punon me çliru atdheun. Po mos më shme nimu, ble mos i bo keq, mos i bo shpihun. Mush, ose mush me pshtu dikan, pshtoje, pshtoje një fëmi, pshtoje një njeri, pshtoje një plak. Kanë pshtu njerëzit, kanë bajt, na kanë ndihmue, ashtu që, qështu puna. Po, më bashkë kishe... Ke me dikon? Nuk di. Po, po. Unë jam Mustafa Bahtiri, po. E Prapashtice. Prapashtice? Jetoj Fushë Kosovë. Okay. Po. Sa fëmi ke fati? I kam një djalë, dy vajza, katër nipa, një mes. Po, një kam të zotë, mirë, punojnë, krejt, atje janë. Këtë raportin me gru? Me grua nuk ka njeri në botë që ka kalu ma mirë se une. Jam tu jetu që 55 vjet me një grua, kur problemet me thonë, shkim te advokati, ja te gjykatë, janë polici, jo kur. Dihet problemet e shpisë, u dërsu, pa, u dërgu, ta, u dërgu, ati, dihet, ka janë do aty nervozat e vërë. Po, sinqerisht, nuk kom pas kurrfar problemi kur me ta. Ja. Fare çifti, po pëlqen. A do kon a do ma shumë ti ja shpreh dashninë ajo ty? Ko a dua ma shumë? Po a e don ti ma shumë ato ajo ty do? Ty bet më duket të dy duhemi fort se i nimojmë shaq që shajt. Po gruën e kam sllovenk. Sllovenk. Sllovenk, ma flet shqipen, ma shkruan, ma lexon. Jo, kjo kam punëtore. E gruën e kam të shtëpia se kesh. E tash unë gruën teme e ruaj mirë. Moj punëtore gjithë për ta më mja bo punë. E, s'ka. O, edhe gruja ka punu, mi ka respektu vllaznin, ma ka respektu kombën, fen, gjuhën, e kam me bërë, që edhe unë ata me mbrojt. A që ashtu? Bravo. Anë. Po, po. Kështu, fenë e thoe. A është fesë tjetër? Jemi, qysh jemi, qysh jam unë jemi. Dhe ka ndru fenë edhe ajo për... Po, jo, unë nuk ja kom ndalu fenë, asë, nuk kam osë masjoni for shumë as fe, po jemi besimtar të fort, edhe a jem mas meje vjerë, kush ka jo, në vjen mas meje. A ka pengu kjo që është e huje? Familjes, a i ka pengu? Jo, ma shumë të nona ma ka dasht grunë teme, gjashtë të reja e ka pas grunë, veç, dhe ke veç njeri e kam. Po, je, po, veç nona ka këqyrë, ke, po. Se jo shumë sa e kanë përkrahje. Kur i marr ka, kur i marr ka, gruaja ime ka ninu Ramazanin me nonën teme. Po për hatër, non se ka ju çe keni më ke ke tu ja çish. Do thotë për herë por Ramazanin e ka majtë edhe pse është një domethënë për kasi tjetër. E ka majtë vallahi, për hatër të nonës. Po. Allah e pas këtë për e marrë. Ja, s'po, adalet është adalet, s'ka me. Kjo të duket ta pas ka shtu jetën. Po, ma ka zgat jetën, unë asojna e mua. Se kaloj mirë. Qysh e thu kështu? 81 vjet i kam, kaloj mirë. Po, a e thu grua, apo na nofë, na jam, kështu, qysh e thu për shembull? Për para këna thirë që në shpirt. Mirë, po që ai shpirt, di qysh na ja ka nis. Si ishe edhe, kaloj mirë shumë. Thonë që me vite shpirti nis pak mu lig. A, a dashnia rritet apo qysh është? Që që, dashnia pleqnisë është e fortë shumë. Dashnia rinisë dihet që është. Po dashnia pleqnisë a më e fortë, më e respektueshme, më e plotë. Se unë kam qef, unë kur del prej dhume në dhumë, interesojna mos po më thua ja diçka se pa ta s'ban. Ajo është edhe jamja, jeta jame. A i ndihmon se ka kuzhina? Ka shtëpia? Ka kuzhina, i ndihmon. Po, gjithë çka çka bojmë bashkë bojmë. Po gjithë tash kohët e fundit, pe që më këty u maj punëtore. Punëtore se grune kam me diabet, edhe me insulin, ashtu që po më dohet me, me edhe më ka ndihmu shumë. Na veç për ndihma që këna unë, ti pe di, natet nëntës e natet tetës, na me, me, me muje me vjetë, e kena majtë frigoriferin thotë, të que, të i dhonë, të i dhonë pare. Ku i kanë qua ta punë për dashtë? E që është. A dhe konë punë, që ishte konë gjendje për grun me bo? Gjendje për grua ish bo, ish konë, mos m'ja bo pa drejt, edhe me kallzua grus, çdo një, sidomos rinia sotit, sikur samafori që ka edhe dritën e gjelbërt e ka edhe dritën e kuqe. Ditën e mirë. Të mirat, respekte, faleminderit.